një koloni bletësh pushtoi sallën e teatrit eksperimental tek Art Turbina këtë fundjavë. Të qeshura pa fund dhe momente gazmore shoqëruan fëmijët me premierën e re, Misioni i bletëve, që u vendos në skem për t'ju dhënë atyre mesazhe të rëndësishme për kujdesin ndaj shëndetit dhe jetës. Regjizori i shfaqjes Ledjan Gjeçi tregoi për News 24 mesazhin e fortë që përcjell përmes kësaj vepre. Nëpërmjet targetimit, ne jemi përpjekur t'i servirim fëmijëve në mendjen e tyre dy mesazhe që janë: e para, e keqja e pëson gjithmonë, pra e keqja të çon vesh në rrugë të këqija, edhe e dyta është mesazh që promovon ushqyerjen shëndetshëm. Nën kastin e aktorëve të mirënjohur të skenës, Alba Shtëmbari, Ermir Hoxhaj, Deliana Topulli, Francesca Hysi, Silva Likaj dhe Aleksandër Mitrollari, shfaqja luhet në një pyll ku subjekti i veprës lidhet me punën e palodhshme të bletëve për të mundësuar ilaçin çudibërës, qumshtin e bletës. Ka diçka interesante tek subjekti që kemi krijuar. Bletët prodhojnë mjaltë dhe qumësht. Me qumshtin e bletëve ushqen kafshët e pyllit dhe të gjitha smundit janë zhdukur dhe të gjitha kafshët jetojnë gjatë. Dhe brumbulli është janë cënuar interesat dhe shkon bashkë me ushtaren e tij Grerzën për të ndaluar bletët edhe për të imposhtur bletët. Edhe në fund dihet që e mira fiton, edhe brumbulli e pëson. Në rolin negativ të kësaj vepre, vendoset brumbulli i keqbërës, që vjen në interpretimin e aktorit Ermir Hoxhaj, i cili ka një mision të keq, dhe Grerza ndihmëse vjen në rolin e Alba Shtëmbarit, e cila ndihmon brumbullin në marrjen e mbretërisë së bletës. Është ai që kërkon që të shkatërrojë gjithë këtë misionin. Misionin e bletëve që e kemi quajtur dhe ne, që është një mision që i shërben njerëzve, kafshëve, por sidomos kafshëve në vepër. Roli im është i Grerzës, antagoniste ose personazhi i keq. Kur je vetëm, nuk ke atë forcën për të arritur gjithçka që ti do. Unë mendoj që kjo e çon Grerzën që të dojë të marrë atë që nuk i takon, domethënë mbretërinë e bletëve. Ky është qëllimi i saj. Për aktorët shfaqjet e tilla janë tepër të rëndësishme dhe kritikat e fëmijëve janë të pazvendësueshme. Është njësoj si shfaqja e triturë, ndoshta edhe më serioze, tek fëmijët ndoshta ngulitet diçka e gabuar, pa e kuptuar. Kur është i fëmijëve dhe në fund fare kur ata të vinë, kur ai të shprehto, ky është emocioni më i madh. Unë nuk ka të paguar, domethënë, nuk është e jashtëzakonshme.